I hekën ata emblemat e Farkut. Tha na ban edhe neve më në elona qytetu që kësë, po Bornau, për një arsye jemi krejt, tashti, ja, prisudit jemi që ke i nërrunë emblemat. Na kthej shpinën, nuk na mbështeti, na pritëm më qenë po na mbështet, nuk na mbështeti. Ibrahim Rugova foli, tha, ata janë terrorist për ushtarët e OÇK-s. Edhe ngum bashkë me atë dëshmorin, që ose dëshmor. Tha, pse tha terrorist, na tha për vend tunin, jem të luftu, qysh terrorist na. Mas 20 minuta mu ka vroj bashkëluftetari. Ai për mu ka qenë baba i dytë. Shkum një nik, kish pos luftime një nik. Ato një pjesë i shkon Fark, do farë emblema është Fark, ku shkum na kishëm do emblema. I hekën ata emblemat e Farkut. Tha na ban edhe neve më në elona qytetu që kësë, po Bornau, për një arsye jemi krejt, tashti, ja, prisudit jemi që ke i nërrunë emblemat. Po deshin me kon pjesë e OÇK-s, deshin me kon kejt një emblem, nëse ishin dy kush Fark, di kush ashtu, mu dëke politike, apo kuptan. Na ishim për një qëllim, tashti, pse me pas dansi në këtë farë drejtimi. Unë nuk jam ko kundra jas 3% në atë ku, as jam ko kundra Rugovës në atë ku, në një lidere këna pas Ibrahim Rugovën, para se më dhe lufta. Po mas jo dhe lufta, ai qysh me thonë, na kthej shpinën, nuk na mbështeti, na pritëm më qenë po na mbështet, nuk na mbështeti, pritëm. Kurse arrej mu ka vra muni, ishëm të nguni se po dal një temë tjetër, nështë ta sprish punë, një farë Skender Shala, sa dështë dëshmor, edhe i kishëm dë radio dhe qevelës. Edhe ishëm këga pjesa e Vuçakit në Gruvcit. Edhe ato, edhe Ibrahim Rugova foli, tha, ata janë terrorist për ushtarët e OÇK-s. Edhe ngum bashkë me atë dëshmorin, që ose dëshmor. Tha, pse tha terrorist, na tha për vend tunin, jem të luftu, qysh terrorist na. Adin, na këna pos nevoj për motiv ju për fjallë tila. Mas 20 minuta mu ka vroj bashkëluftetari. Që me thonë, njerëzit kanë sot jenë konë mërëna 1 minuti, 2 su konë, se qaq ka qenë lufta shumë e ashpër dhe shumë e madhe. Masa nena, ata të Farkit u këthyn këtë u banë në ushtarë të OÇK-s. Kemi luftu krah për krah kemi luftu 2 dit, Abeja, ina mundu me mora Abejën me veti, për kënena Gloggjane, kënim në orde në Drenic. Ja, tha, unë ku mu këthy prap, kësu atje në Shqipëri, tha, dhe ku me morë, tha, me pru prap tjerë. Ushtarë, kam, tha, punë shumë, tha, unë kënena. E ljo që më hajde, hajde se bëvim na me ty, ja. Ka qenë njeri, une, kur u vroj, ai për mu ka qenë baba i dytë. Jo veç për mu, po për këtë ata bashkëluftetarë, ka qenë njeri që i ka nejtë gati ushtarëve, i ka dasht, ka qenë, gjithmonë ka ecë para ushtarëve, gjithmonë u shkue, ka këshyrë terenet, mas pari, a është zonë që duhet me shku qanena, tani na ka që neve. Gjithmonë ka riziku dhe vetën mas pari, aj me gjithë Bedri Shalën. Bedri Shala ka qenë njeri ma i afër i tina në atë ku, që kanë qenë dytë pandashëm. Po kur i shishe si dylana, ta dhonshin atë motivin që çdo sen kena me arrit me ata njerëz. Kur e në vra, kanë lënë shumë zbraste, kanë lënë ushtrinë qëllimtare të Kosovës, edhe si kur t'ishin konë hala gjallë, po edhe t'ishin vazhdu, ata kishin dhënë një kontribut shumë të madh për këtë vend, sidomos të ushtarët e OÇK-s, kishin dhënë shumë prova të mira për qysh me luftu armikun, po fatkesisht ata vrajtën ty luftu,
po neve na lanë një zbrastin shumë të madhe edhe me një dhimbje shumë të madhe për ta.